Isha ndjen edhe këta janë paketat e mia të Temus. Kështu që kena me bë ndoshta 5 parte. A shifni sa janë, e? O, zoti madh. Besoj e kuptoni që ashtu bëj frikshëm fiksimja me Temun, por s'ka gjatë, do bëhet mirë inshallah. Paketa e parë. Kjo duket e lehtë. Seriozisht do betohem që s'do blema, sepse nuk është të shku ku mirë ky muhabet. Atëherë, gjaja e parë. Ka marrë këtë krahnin e nxehtë që me t'i ul këta baby hairsat, po jo për flokët e mia. Në që se ju nuk e dini, unë kam paruke, shumë paruke. Edhe vetëm arsye pse nuk i vej paruket është sepse duken kështu si babune, edhe duken si kryti shumë i madh. Edhe për njatë lind nevoja për këtë. Marr, po. Ato që dalin sikur kanë këmish poshtë dhe pullover sipër, kjo është një imitim i saj. Jam e bindur diku te 95% që s'kam me e vesh kur një teme, sepse nuk është stili jem, stili jem më shumë basic, si që shifni. Edhe thash, okej, problemi është që unë s'kam pullovera. Jam dobësu shumë dhe është nevoja mi hap një 10 bira rrypave të mi. Edhe pse i kam ndrru rrypat prapë se prapë jam dobësu edhe qysh prej kortizonit shumë, kështu që okej, nuk e di për që mund të funksionojë tjetër. Kjo duket gja interesante. Futen këpucë të mrena në mënyrë që mos mu dëmtu dhe futen në lavatriçe. Kam u pendu që po jo a them këtë gja, por është ky hoodie. Ju mund thoni, moj idiote, për qa duhet ky hoodie, ka që madh. Si fustan. Okej, s'ka gja, si s'ka gja. Mirë, nice, gjithsesi, kështu si shakllabane, si me kenë me rrap dyshan. Por, duket nice, besoj. Shumë e madhe veç. Për ditë ftofta, por jo vetëm. Pritni se që du me thanë. Dukem 70 kile më shumë se janë. Me i këtë. Ka koma sa jote sind. Si fes. Pritni. Syt nuk im lanë duket. Por mund është me mlu këtë deri te goja kështu që me dal vetëm syt. Si vagabond! Pritni, se është një diçka shumë e bukur mas kësaj. Ju e dini që unë baj shumë trajtime fytyret, edhe që mos me më ashtu dilli direkt, kam këtë. Me e di që ka bëj kjo marri, 25.000 lek 30 më duket, kështu që okej, nuk është në i shtrejt, materiali është super i mirë, herë bëll që është cozy, Ose për shembull, du me dali din Tiranë, du me qa. Pse me më pa ta ndërnjaja mund të qa, kush jam mund që jam të qa. Që në qoftë se më shifni në përbusa me këtë sendin, edhe këtë, obviously jam unë, por hajt. Shkoni të parë dyshe.